Jo më larg se disa ditë më parë, 10.000 vende të reja praktikash pune janë hapur për trinë në Shqipëri, në gjitha institucionet shtetërore, praktika këto që janë edhe të paguara, pra që nuk do të vlen vetëm si eksperiencë për trinë për të pas mundësi të konkurojnë të sigurt në tregun e punës në të ardhmen. Neve realizuam një ndër ato objektiva që kishim, të paktën ne si Lëvizje Socialiste për Integrim, për të krijuar të rinjve më shumë hapësira dhe mundësi, dhe kur ke më shumë hapësira dhe mundësi për të punësuar, pa diskutim që ke më shumë hapësira dhe mundësi për të bërë gjitha gjërat e tjera mirë. Ashtu jam e bindur që do bëjmë tjetër gjë me Bashkinë e Re të Tiranës dhe me Këshillin Bashkiak të Tiranës.